Mundësia që të kursejmë, tani është më mirë se kur më parë. Tani në BKT mund të kurseni 50, 500 apo çfarë do shumë deri në 5000 euro dhe fitoni 5.25% interes për deponimet e juaja. Sa do që të kurseni, si do që të kurseni, Banka Kombëtare Tregtare ju shpërblen me interesin më të lartë në Kosovë. Interesohu në BKT. Ne jemi gjithmonë këtu.